أشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، falenderojmë Allahun Xhaleshanu, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin me profetin ton dashur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, me familjen e tij, me shokët e tij dhe me të gjithë besimtarët edhe besimtarët e drejtë deri në ditën e fundit, ditën e gjykimit. Elus Allahun Xhaleshanu të na falë dhe të na mëshiroj. Amin. Sot me lejen e Allahut Xhaleshanu, pa u zgjatur shumë, do të flasim diçka në lidhje me temat që kemi me formën e namazit profetit alaihi salatu wasalam. Dhe jemi pikrisht të kushtet e namazit, akoma nuk kemi hyrë në namaz, dhe më thonë që të fillojmë nga tekbiri deri tek selami. Sot do të flasim pak për atë që quhet mbulimi i auretit, mbulimi i pjesës turpshme. Sa është pjesa e turpshme që njeriu e ka të detyrueshme që ta mbuloj, edhe a ndryshon kjo pjesë e turpshme në namaz edhe jashtë namazit, qoftë për burrat, qoftë për gratë, burrat me burrat, gratë me gratë, apo kujt lejohet njeriu që mundet, domethënë nuk ka kufizim tek shfaqja e pjesës turpshme, ose në çfarë rasti, në çfarë momenti. Aureti që quhet pjesa e turpshme e njeriu, se në fe domethënë për të mësuar fen nuk ka turp. Neve duhet i mësojmë edhe duhet i trajtojmë këto tema, sepse neve adhurojmë Allahun Xheleshanu dhe duhet i dim, janë të domosdoshme që dihen. Aureti është pjesa e turshme cilën Allahu Xheleshanu hu e urdhëroi dhe e detyroi njeriu që ta mbuloj. Dhe është diçka dinjitoze me cilën njeriu dallohet nga të gjithë kafshët edhe shtazët e tjera, domethënë. E dalloj Zoti njeriu me veshjen, me mbulimin e pjesëve turshme nga gjithë krijesat e tjera. Atëherë, këtë pjesë turshme njeriu duhet ta mbulojë që nga momenti që hyn në moshën madhore, e deri jo në vdekje, po deri edhe mbas vdekjes. Profeti alayhi salatu wasalam i thot Aliu radhiyallahu anhu, ja Ali, o Ali, i thot: La tanzur ila fakhidhi mai al-hayyin wala mayyitin. Mos vështro, thot, edhe mos shiko, thot, te kofsha e dikujt tjetër, thot, as i gjallë dhe as i vdekur. Dhe të gjithë dietarët e Islamit janë të mendimit unanim se ajo që është e shenjtë për njeriu kur është i gjallë, për besimtarin, është e shenjtë për të edhe mbas i vdes. Pra, nëse dikush, po themi, që dalim këtë temë ajon, nëse dikush do lajt vdekurin ose do e përgatisit vdekurin që ta çoj për mbotën tjetër, se të gjithë do vdesim, atëherë kur të lajt i vdekuri, pjesa turpshme aureti nuk duhet të zbulohet, sepse është haram që të shikohesh tek aureti i dikujt pra prej besimtarve, qoft i gjallë, qoft i vdekur. Dikush tregote, thot, isha, thot, në fillimet e Islamit i vogël, thot, i ri, edhe desha me pas i lajt i vdekur, i thot, më vdes gjyshje dhe mori hoqë të vjetër. Mori hoqë të vjetër, thot, edhe po e një mosha, me sebepin që me i hudhuj, do me thonë të vdekmit, a i e bote gati edhe unë shifësha formën se si u lajt i vdekuri. Se këshu ka qenë atëre fillimet 94, 95, nuk është se ka pas shumë kush me të mësu. Dhe i tha, e gjveshëm, do me thonë, ja prejmë robot komplet, e gjveshëm, edhe deshëm që ti muloshim, do më thonë, unë tha desha që ti mulosha pjesën e turpshme ati, dhe vdekurit, gjyshi tim. Kur hoxha thot, një tja heqë peshqirin fare, unë u qudita, tha Angela. Tha e cërqun, hudhi uj, orëqun, filloj, do më thonë, imagino, nuk lejohen këto raste. Për të riun, jo atregoj emrin se kusho, po për të vdekmi, për atë të vjetri, nuk jo atregoj do të sa i ka ndru jetë. E rëndësishme, pra, aureti i besimtarit është detyr që të mbulohet qoftë kur është gjallë, qoftë kur është i vdekur. Si që tregohet në hadith të vërtet nga Behz ibn Hakim,
tregon se babai i tij ka dëgjuar prej gjyshit tij se profetin alayhi salatu wasalam gjyshi i tij pra e ka pyet dhe i ka thënë: "Ja Resul Allah, i dërguar i Allahut. Na trego thot pra uretin kujt t'ia shfaqim dhe kujt mos t'ia shfaqim dhe sa është pra masa e uretit që duhet mbuloj njeriu." Atëherë profeti alayhi salatu wasalam i thot: "Ihfaz auratuka illa min zawjika aw ma malakat yaminuk." Mbuloje thot auretin, ruaje mos të ta shofi thot askush përveç bashkëshortes tënde ose në rastin e grave për bashkëshortin tënd ose për ato gra që i ke nën kujdesin tënd, pra që janë sklavëri, domethënë sklavët që kanë qenë përpara, domethënë robreshat që kanë qenë përpara që sot nuk ka. I thot o i dërguari Allahut, po mirë thot, po kur jemi thot me njerëzit, me njëri tjetrin, burra me burra, gra me gra. I thot, kur thot mos e shfaq auretin, thot, nëse ke mundësi të mbulosh sa më shumë prej ti, aq më shumë mbulo. Pra, nëse ke të mundur me mbulu, do e mbulosh. Nuk mund ta shfaqësh pa nevojë dhe pa domosdoshmëri. I thot, ja Resul Allahu, i dërguari Allahut, po kur njeriu është vetëm, je vetëm në shtëpi. Je vetëm për shembull diku në hapësirë, në mal, në pyll. I thot, atëherë thot, fallahu te bareke ve te ala e haqu an yustahya minhu. Thot, atëherë thot, i pari prej cilit duhet me pas mos tepër mi turp, ose që e meriton të kije turp prej ti është Allahu te bareke ve te ala, Allahu xhelleshanuhu. Pra nga hadithi kuptojmë se asnjëherë besimtari nuk duhet ta zbulojë auretin e tij, pjesën e tij turpshme, siç tregohet edhe në hadith vërtet nga Abdullah ibn Omeri, thot tek Imam Tirmidhiu, thot ka thënë profeti alayhi salatu wassalam: "Kujdes thot mos e zbuloni auretin thot qoftë edhe kur jeni vetëm, sepse me juve qëndrojnë ato që nuk ju ndahen asnjë moment përveç thot në momentin që juve hyni me kry nevojat fizike ose kur juve thot shkoni thot me kry marrëdhënie intime me bashkëshortet ose me bashkëshortet tuaj." Pra kini tur prej tyre dhe respektojni atë, e ka fjalën për engjujt që nuk i ndajnë njeriu, që njëri prej tyre shkruan të mirat dhe njëri prej tyre shkruan të këqijat nga ana e majt. Sa është aureti, kush është masa që duhet mbuloj njeriu me domosdoshmëri? Do të përmendim se kush është edhe namaz edhe jashtë namazit. Atëherë dietarët e Islamit thonë, nuk lejohet që të zbulohet aureti vetëm se në 6 vende. E para thot me bashkëshorten ose me robreshat që ka qenë përpara. E dyta ose e treta në momentin që njeriu kryen nevojat fizike. Rasti tjetër është momentin kur lahesh komplet, edhe kjo ka dy mendime dietarësh, por mendimi më i drejtë është që mund të xhvishesh komplet që të lahesh pra, sepse është diçka e domosdoshme që të kryhet larja sa më mirë. Rasti tjetër është kur shkon tek mjeku dhe doktori, pra që e ke domosdoshme, që me shfaq mund të kesh një smundje në pjesët e turpshme. Rasti tjetër është kur je për të dëshmuar në gjykat për një rast pra që bëhet fjalë për çështje penale ose për çështje të cilat pra duhet përpara gjykatës me dëshmu pra për një rast që mund të ketë lidhje me këtë çështje. Aureti i burrit e ka saktësu mirë profeti sallallahu alaihi wasallam dhe thot: "Ma baina surrati ila rukbati ose wa rukbati aura." Çfarë ka ndërmjet kërthizës dhe dy gjunjve për burrin është aurat. Pra midis kërthizës dhe dy gjunjve për burrin është aurat. Këtu tash unë do ndalem pak, vetëm 1 minutë ose 2 minuta të sqaroj një çështje, sepse ka prej vëllezërve musliman që thonë se kofsha nuk është auret. Ka disa hadithe, shumica e haditheve, pra shumica e haditheve, të cilat janë thënje të profetit alayhi salatu wassalam, janë raste të shumta ku i dërguari i Allahut, paqja e Zotit qof me të, i urdhëron besimtarët edhe i thot, qoft Omerit, qoft dikujt tjetër, i thot, mbuloje thot kofshën, se kofsha është auret. Pra kofsha quhet ajo që fillon që nga rrëza e kofshës deri tek gjuri, sepse ajo është pjesë e turpshme. Nuk bëhet fjalë vetëm për dy pjesës e turshme për para dhe mbrapa. Bëhet fjalë pra nga kërthiza deri tek ku fillojnë gjunjët. Atëhere ka edhe 2-3 hadithe tjera
ku profeti alayhi salatu wasalam është parë në momente kur ka hyrë në kalë, për shembull, sikur ka qenë duke ndenjur ulur me disa prej sahabëve, është parë që 4 gisht ose 5 gisht prej kofshës tij ka qenë e zbulume. Atëherë thon dietarët e Islamit, thon, siç thot Imam Kurtubiu për shembull, thot, për sa i përket fillimit kofshës, që është nga gjuri, aty pjesa ku fillon që më ngjit për të kofsha, thot, bëhet pak tolerim, thot, në rastet kur jemi jashtë namazit. E profeti sa sërëm ka qenë ullë, thot, në qëfëse do ngrete në kom, atëhere, roba e ti do zbriste, thot, deri të gjunjët. Ose Imam Ibn Qayyim el-Jauzije, thot, a e kini pa, thot, juve në hadithin e Gjibrilit, kur vjen që me imsu profetit sallallahu alejhi vesellem, fen që e pyet, hadithin e njohur, që i thot, me Islam, kush është Islami, kush është imani, kush është ihsani, thot, erdhi një person i cili kishte flokë shumë të zeza, pra të zeza, dhe rrobat shumë të bardha dhe vinte nga shkretira, erdhi derisa u afru tek profeti sallallahu alaihi wasallam, i vuri, i afroi gjunjët e tij tek gjunjët e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe i vuri duart tek kofshët e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe i tha, o i dërguari i Allahut, kush është imani? Më trego kush është imani. Pra i vuri duart në fillimin e kofshëve të profetit sallallahu alajhi wasallam. Pra thot Ibnul Qayyim el-Jauziyje rahimahullah, Zoti mëshiroft, thot, nuk mund të thuash që aureti i kësaj pjese, thot, është i soi si aureti pjesëve turpshme prat njeriu, se ti nuk mund ta vendosësh dorën te pjesa e turpshme e tjetrit. Prandaj thot, mund tolerohet sidomos kur je në lëvizje ose kur je duke hyrë në mëmjet ose kur je duke bër pra diçka që mundet të zbulohet diçka. Por në namaz, dietarët e Islamit thonë që për burrin duhet që të mbuloj edhe shpatullat. Është e mirë që të mbuloj edhe shpatullat. Nuk është se prish namazin nëse nuk e mbulon. Ka disa dietarë që thonë, nëse nuk i mbulon të dy supet, pra të dy shpatullat në namaz, atëherë del pa namaz. Po këto janë një pakicë dietarëve. Kurse pjesa tjetër që janë shumica e dietarëve thonë, nëse ka mundësi ti mbuloj, mbuloj. E nëse nuk ka mundësi ti mbuloj, kjo nuk ka problem. Edhe nëse do ta lej, atëherë kjo është e papëlqyeshme, namazi i tij është i papëlqyeshëm. Pse ku e kene argumentin? Sepse asë një hadith nuk të regon që shpatullat janë auret për burin, pra për burin. Ky është argumenti i tyre. Atëhere themi që njeriu në namaz minimumi, nëse nuk ka mundësi, minimumi do të mbuloj nga kërthiza deri tek gjunjët. Po jo poshtë kërthiza si për gjunjëve, se kur tullet e kur të ngrijet, pastaj do zbulohet edhe më tepër. Pa ureti i femrës, kush është aureti i femrës? Atëhere, përsa i përket auretit femrës, në namaz, aureti i femrës, si që kuptohet nga hadithet e sakta, thot Aisha radiallahu anha, ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam. E transmeton hadithin 5 imamët, e hadithit përveç imamën e sajut. Thot, la yaqbalullahu salate, ha idin illa bihimar. Nuk e pranon Allahu Xheleshanu namazin e një femre e cila ka hyrë në moshën madhore vetëm se me mbules. Vetëm se me mbules. Kush është mbulesa? Mbulesa është ajo që mbulon flokët, mbulon qafën, gjithashtu mbulon edhe krahërorin, pra derdhet mbi krahërorë dhe mbi shpinë. Kjo është mbulesa e rregullt e femrës muslimane dhe është e gjerë. Ndërsa fytyra nuk hyn tek kjo mbulesë. E interesantja është se femrat kur falen, edhe nëse jashtë xhamie për shembull mund ta mbulojnë fytyrën, brenda në xhami, pra kur të falin namaz ose në shtëpi kur të falin namaz, do ta zbulojnë fytyrën. Aureti i femrës është që të mbuloj gjithçka përveç fytyrës edhe duarve në namaz, në namaz. Gjithçka përveç fytyrës edhe duarve. Dhe ky është një nga argumentet më të forta, siç është edhe Sheikh Albani i këti mendimi, Zoti mëshiroft, që mbulimi i fytyrës së femrës me nikab, pra me burka, siç është kjo ferexheja, nuk është obligim pra në fenë islame. Sepse po të ishte obligim, do u bota obligim edhe në namaz. Por përkundrazi, namaz hiqet edhe zbulohet fytyra që të falet femra me fytyrë zbulut. Këtu ka një gabim që motrat muslimane e bëjnë, që neve duhet ta kemi parasysh edhe me gratë tona, ose me motrat tona, ose me vajzat tona. Se ka motra muslimane që falen, po nuk mbulojnë këmbët, nuk veshin çorape. Edhe kur falen, i zbulohen këmbët. Vllajim, kujdes, se nëse nuk mbulohen këmbët e femrës në namaz, del pa namaz, sepse nuk ka mbulua uretin. Po mirë, nëse hijabi është i gjatë, edhe i mbulon këmbët, edhe kur ulet, edhe kur ngrihet, atëhere, shiko, dikush mund thotë se këto gjëra janë
domethënë gjëra i çik të lodhshme për Zotin. Po ju them që këto janë shumë të rëndësishme, se ne falemi për ditë dhe kanë bënë me namazin që është obligimi kryes. E mundet dikush në një nga këto detaje nuk e di edhe i rroft që falet, vazhdon të falet, edhe pastaj nuk është duke e bën namazin në rregull, nuk është duke e plotësuar namazin në rregull. Prandaj duhet me pas kujdes edhe me i vënë mend mirë këtyre gjërave. Nëse nuk ke mundësi, nuk ke kohë që të lexosh diçka për namazin, e ke kollaj këtu në mësim, e mëson namazin nga fillimi deri në fund do ta kapim, edhe do të mësojmë gjithçka çdo detaj për meshkujt edhe për femrat, si falet namazi, edhe që tjetë namazi sa më i plot, si mas traditës profetike, pra si që nga ka unëzit profeti sallallahu alaihi wasallam. Atëherë, thot hadithi i profetit sallallahu alaihi wasallam, nëse mbulesa e femrës është e gjatë që i mbulon edhe dhuhuru kademeha, pra shputat e këmbëve të saj, atëherë nuk ka problem që të ketë pra mbulesë të veçantë për këmbët, pra ose të ketë çorape për këmbët. Atëherë mundet femra që të falet, mjaft që hijabi i saj të jetë i gjatë dhe të mbuloj këmbët e saj. E ka mbulu pra trupin e saj me lejen e Allahut xhaleshanu. Kush është mbulesa e femrës karshi burrave të tjerë, pra burrave të huaj? Mbulesa e femrës karshi burrave të huaj është siç tham, kjo e namazit. Ktu ka një meselë. Neve jemi pranë familje shqiptare, edhe jemi në përshpia që jetojmë, jetojmë me kunetër, me vëllezrit e burrit, ose hyjnë për shembull dajat e burrit, gjajat e burrit, njerëz të farefisit, edhe do dali gruaja që ti qerasi për shembull ose ti bëj shërbim aty në shtëpi, do dali vajza, do dali pra dikush nga familja, nga gratë e shtëpisë që ti bëj shërbim. Un kam lexu, edhe kam pa qartazi, edhe tek Imam Sheukani, po edhe tek Sheikh Bin Bazi rahimahullah, se në ato shtëpi pra, ku ka lëvizje, ku jeton për shembull vllai me vllain edhe janë të martuar, ose ka për shembull farefis që hynë edhe dalë, nuk ka asi problem që femra muslimane t'i bëj shërbim pra njerëzve të familjes saj ose të fisit saj, me gjithse nuk i lejohet që zbuloj kokën ose të ketë hijabin islam, pra duhet ketë hijabin islam, por se në rastin që ajo lëviz ose ulet ngrihet, mundet që t'i zbulohet diçka këtu të kyqi, a na ka nodh, mund t'i ketë nodh edhe grave tona, ose mundet të këmba për shumë, nuk i ka vesh çorapet, mundet t'i zbulohet diçka. Atëherë bëhet tolerim këto raste për shkak se këto janë të vështira që të mbrohen pra dhe të ruhen në çdo moment, si në këto raste, siç i përmendëm neve. Dietarët e Islamit i marrin parasysh, feja është e lehtë dhe është e bukur për të bërë. Okej, dakord. Kush është aureti i femrës muslimane ndaj bashkëshortit të saj? Çdo gjë pra e ka të lejuar t'ia tregoj bashkëshortit të saj. Kush është aureti i femrës muslimane ndaj atyre që quhet mahrem? Kush quhet mahrem? Mahrem quhet ai person i cili nuk i lejohet që të martohet me një femër. Është baba, është vllai, është vllai nga gjiri, është xhaja i saj, është daja i saj, pra të gjithë këto persona të cilëve nuk ju lejohet që të martohet me këto me një femër. Pra, çfarë mund të shohin prej asaj vajze? Mendimi më i drejtë i dietarëve të Islamit është se femra përpara mahremve të saj, atyre që e ka haram të martohet me to, mund të shfaqi pra nga supet. Kjo është edhe aureti i femrës me femrën, nga supet, nga fyti e sipër pra kokën, gjithashtu nga gjunjët e poshtë mund të shfaqi pra dhe mund të ri kështu në këtë lloj forme pra përpara këtyre njerëzve, qofsh në shtëpi, qofsh në vendin tjetër, pra aty ku nuk e shef dikush që është i huaj. Kjo është mbulesa islame me lejen e Allahut xhaleshanu. Tashi ka një çështje tjetër që ta mbyllim me lejen e Allahut xhaleshanu. Ta zaurojmë këtë fazë pra dhe këtë pjesë. Ka dikush që vesh rroba transparente. Transparente siç mund të jenë, domethën, siç janë ato të bezës apo nuk e di se ç'mund të jenë ato, që e tregojnë edhe lëkurën, ngjyrën e lëkurës, pantallonat për shembull. Nëse do ishte kjo poshtë gjunjve nuk ka problem, nëse do ishte sipër kërthizës për meshkujt nuk ka problem. Ama nëse është kjo gjë nga kërthiza deri tek gjunjët, atëherë vllajim, jo vetëm kohën e namazit, po edhe jashtë namazit kujdes sepse je duke shfaqur auretin tat dhe kjo është haram, është ndaluar. Je duke bërë një mëkat. E nëse njeriu ka pantallona për shkak të grisura, siç i ka për shkak të shkepme, siç janë këto që i veshin të rinjt. I ka të grisura. Nëse janë poshtë gjunjve nuk ka problem. Por se nëse janë sipër gjunjve, atëherë vllajim, ki kujdes sepse je duke zbuluar uretin tat dhe sidomos, përveç që merr mëkat jashtë namazit, sidomos në namaz pra nuk të quhet namazi në mendimin më të drejtë dhe i shumicës dietarëve del pa namaz, ai i cili i ka rrobat pra
prej të cilave dalohet aureti, qoftë edhe një pjesë e vogël prej ti. Namazi me roba që kanë fytyra njerëzish, ose që kanë kryqe, ose që kanë gjëra të cilat tërheqin vërejtjen ose tërheqin vëmendjen edhe të largojnë vëmendjen nga namazi, si konsiderohet? Imam Nevoviu thot, nuk pëlqehet, është i papëlqyer namazi në ato roba që kanë fytyra njerëzish, në ato roba që janë tërheqse edhe të shpërqendrojnë në namaz, në ato roba të cilat kanë kryqe. Është i papëlqyeshëm. Pra, nëse një person ka ndodhur për shkak të xhamin ton, vjen dikush që është i ri dhe nuk e din këtë rregull. Ka vesh një rrobë me fytyrë. Qoftë njëri, qoftë diçka tjetër. Ka shku dikush i ka thonë: "Vllai, kujdes, çaj jetu bo kshu, knejani." Pra, duhet me qetësi vëllezër. Duhet me qetësi dhe me butësi. Shi sa bukur edhe sa qetë po i shpjegojmë neve. Ne nuk kemi në dorë që t'i imponojmë njerëzve diçka. Ne kemi në dorë t'i tregojmë njerëzve fen e Allahut xhaleshanu, si janë rregullat që i ka përcaktuar Allahu edhe profeti sallallahu alejhi vesellem. Pastaj njeriu e ka në dorë që të veprojë ose mos veprojë vet. Pra neve duhet që t'i tregojmë njerëzve fen me mënyrën më të mirë dhe më të bukur. Kush është qari ose kush është qëllimi jon? Qëllimi jon është që tjetri të marrë këshillën, që tjetri të bëjë atë që duhet bëj pra nga feja vet, që tjetri të zbatoj porosit e profetit sallallahu alejhi vesellem. Edhe këtë nëse ka mundësi të mirë që ta arrisim, ajo duhet bëhe para, pra forma më e mirë dhe forma më e bukur, forma më e qetë. Pa u bë problematik edhe pa u bë njerëz pra që të jemi të ashpër, që të jemi të urryer ose njerëz pra që të imponohemi të tjerëve me dhunë. Sqaroja tjetrit me qetësi, jepi argumentet, jepi arsyen edhe jepi pra shkakun sepse duhet të veprohet kjo gjë. Argumentet e hadithet janë të shumta me profetin sallallahu alajhi wasallam kur ka pas të rroba ose kur ka pas mbulesa në cilat falej dhe kishin për shembull figura ose kishin gjëra të cilat tërheqin vërejtjen ose vëmendjen nga namazi, i thot Aishës në disa raste, ma hiq thot këtë rrobë, thot se ajo thot, mu thot ma hoqi mendjen nga namazi e kështu me radhë pra. Kemi edhe një çështje të fundit, domethënë për ta mbyllur. Atëherë neve jemi duke qëndru në namaz për para Allahut Gjeleshanu. Ti duhet kesh të qartë vllajimi diçka. Se ti je për para Allahut, je për para Zotit duke qëndru, jo për para dikuj tjetër. Atëherë ne po flasim se kush është aureti minimumi, po ne nuk do qëndrojmë të ky minimum. Ne ku të shkojmë për në xhami duhet veshim robat bukra dhe t'hishme. Sepse ti do shkosh me fol me Allahut Gjeleshanu, do shkosh i drejtohesh Allahut Gjeleshanu. E do qëndrosh për para Allahut Gjeleshanu. Si themi ne para namazit, për qëndroni për para Allahut. Merni drejtimin që duhet. Drejtoni dhe bashkoni safet mirë, se jeni duke qëndru për para të madhit Zot. Allahut Gjeleshanu që thot, ja bëni Ademe, khudhu zinët e kumajnë dhe kulli mesgjit, o të bitë Ademit, zbukuroni, pastroni, regulloni për para se të shkoni në çdo xhami në shpitë Allahut Gjeleshanu. Je duke hyrë të shpia Zotit, të kjo institucion që adhurohet Allahu i vetëm. Ka pas një shkak, si që të regon Abdullah ibn Abbas, në kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam, për para në kohën e ignorancës, dhe më thënë e gjahiljetit, arabët vinin në Qabe, kur bënin atë haxhin e vetë me idhujt që kishin aty në Qabe, bënin edhe tavafin, dhe kur bënin tavafin e kishin nga devotshmëria dhe nga përulja dhe nga përgjerimi për Allahun që gjatë tavafit burra gra i hiqnin rrobat komplet dhe lakuriq vazhdonin tavafin. Subhanallah. Imagjino ku i kishte çuar shejtani dhe ju dukte kjo si shenjë devotshmëria. Ore, ignoranca nuk ka brir. Ignoranca e çon robin që më boj gjona të çuditshme dhe kujto se është duke boj gjona të devotshme, është duke boj diçka që ta doj Allahu shumë edhe është duke boj diçka që po afrohet ke Allahu shumë, ndërkohë që ai është duke bëj gjona shumë të rryme. Allahu Xheleshanu e përçmoi këtë lloj sjellje, edhe i ndaloi këto njerëz, edhe i tha besimtarve që mos bëjnë kurrë gjëra të tilla. Porse i urdhëroi përkundërtën edhe zbriti këtë ajet: "O të bijtë Ademit, kur shkonin çdo xhami, vishuni, rregullohuni, pastroni, a ka mundësi thon dietarët e Islamit që ti o vllajim o motra ime në formën më të mirë edhe më të bukur me rrobat më të mira?" Siç edhe për burrat është e pëlqyeshme pra që përveç pastrimit të tjera të hedhin edhe parfumin ose erën e mirë, që kur shkosh në xhami, jo ti kesh çorapet me erë të keqe edhe kur të bëj tjetrin sejdë, të bëhet pishmom se ka rënë sejdë. Jo kur shkosh në xhami ti të mash era djers komplet edhe tjetrin ta bezdisësh, se i hyn hak besimtarve edhe i hyn hak njerëzve. Por se të shkosh
me formën më të mirë, se e duke qëndru para Allahut, e njëjtë Allahut janë kratat, janë edhe gjithë besimtarët që i pëlluten Allahut Gjeleshanuhum. Si që është edhe pëlqyshme roba e barë që tregohet pra në shumë hadithe të profetit alehi salatu e selam. E lusë Allahun Gjeleshanuhu që neve të na fali edhe të na mshiroj. Kjo ishte ajo që kishim përgatit diçka për auretin edhe për robën për para se të futemi tek namazi. Me lejnë Allahu Gjeleshanu, radhën tjetër mund flasim diçka e shofë si të arsyshme që duhet me fol diçka për avdesin edhe për guslin ose për te imumin. Shkurtimish që themi kush është forma avdesit, kush është forma e guslit edhe te imumit dhe pastaj me lejnë Allahu Gjeleshanu do të futemi në namaz pra do fillim me njetin edhe me tekbirin fillestar. Me lejnë e Zotit. Deri atëherë lutem Allahun Xhaleshanu të na falë dhe të na mëshirojë. Zoti ju shpërbleft me të gjithë mirësitë e kësaj jete dhe mirësitë e jetës tjetër. Shumë faleminderit për respektin. Zoti ju nderoft. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.